Këtë të dilë, besimtarët ortodoks kujtojnë thirrjen e apostujve të parë prej Zotit Jezu Krisht. Perikopeja e shkëputur nga Ungjilli sipas Lukajit transmeton disa udhëzime shumë të rëndësishme në lidhje me jetën shpirtërore dhe sociale të njeriu. Krishterimi është një fe që nuk u përhap nëpërmjet dhunës, por nëpërmjet predikimit të fjalës. Ky besim nxjerr në pat domosdoshmërinë që ka qenia dhe shpirti njerëzor komunikimin me Zotin. Shën Agustini, filozof dhe shenjtor i shekujve të parë të krishterimit, thotë se shpirti i njeriu nuk ka për të gjetur kurrë preje vetëm kur të prehet tek Perëndia. Populli shqiptar është dëshmitar se çfarë pasojash tragjike pati në vendin tonë mungesa e fjalës së Perëndisë gjatë periudhës së errët të komunizmit. Si u transformua njeriu duke humbur identitetin e tij shpirtëror dhe social. Ungjilli i sotëm shpall fuqinë transformuese të fjalës së Perëndisë. Tregon se shpirti njerëzor ka nevojë për Perëndinë që të gjejë preje dhe të mbushet me hirin e tij. Besimtarët e krishterë ortodoks sot morën mesazhin e rëndësishëm që të ushqehen me fjalën e Perëndisë. Duke u forcuar në besim dhe duke u ndryçuar në shpirt, të bëhen faktor pozitiv paqeje dhe zhvillimi për veten, për familjen dhe për shoqërinë në të cilën bëjmë pjesë.